Edhe pas hedhjes poshtë argumentave për përfshirje të forcave të armatosura në trafikun e drogës, opozita nuk i ka ndalur akuzat. Kreu i saj, Lulzim Basha, në një komunikim me mediat, ka deklaruar se informacionet që vijnë nga Shish janë serioze dhe kjo është një çështje që nuk mund të mbahet sekret. Shqiptarët, i madhe i vogël, nuk mund bashketojnë me krimin e organizuar, që jo vetëm nuk po goditet, jo vetëm nuk po i djeg toka nën këmbë nga ato që shkon, po si pas informacioneve tona të pakundështueshme të bëra tashmë publike, ka arritur të përdor asetet forcave të armatosura dhe asetet tjera publike për punat e veta të ndyra kriminale. Nëse nuk do të denonconim me një herë këtë turp, nëse nuk qojmë para drejtësisë të gjithë ata që kanë marrë pjesë dhe kanë lejuar me dashje këtë turp, shteti ka marrë fund. Përmes kësaj konference, Basha shprehu shqetësimin e opozitës edhe për kalimin nga mazhoranca të ndryshimeve në ligjin për ILDKP, si dhe vendimin e të majtëve për të vijuar të vetëm reformën territoriale. Me aktin e djeshëm, Dyshjara Mameta ka rënuar rolin e ILDKP-s në luftën kundër korrupsionit dhe e ka kthyer atë në një vegël qorret politikës saj të mbrojtjes korrupsionit qeveritar dhe goditjes selektive të kundështarve. Ata po nisen pa ne dhe pa konsensus në Komisionin e Njëanshëm. Edhe ne po nisemi pa ta drejt qytetarëve dhe zbashku me qytetarët drejt përballjes me oligarkinë. Sipas Bashës, me iniciativën për reformën territoriale, mazhoranca buri një veprim të njëanshëm, por ne, theksoi kreu i opozitës, do të refuzojmë të përdoremi thjesht për fasadë.